Lugati. Ndërkohë mali i zi përgatitet të zgjerohet në tokat shqiptare. Knjaz Nikolla i krenohet së shoqes Milenës për bëmat e veta, ndërsa pi vere agë shtënja të pjekura. Aty atëherë tu bisedu, po zën grus ai me lufdu. Se kështu turkun unë e theva, kështu ja bana, ati ja ktheva, do të marrë Shkodër e Prizren, krajl do të bahen për një mend edhe në Shkodër do të zaven. Se matrim se mun nuk ka do shkrep djeli për mile. Qesh Milena me gjysëm gazi për to makladat knjazit. E as si bahe jo me ndi përse i dajnë të tana klapi që i flet knjazi vend të i pi. Prandaj rria jo paza me gjilpnur qërap të i ba, veç ma von nis me kuven. Gjyqja njeri qka me qenë, me zi fmit kanë vu me rap, se me gjaz diçka kanë pa, e ka që fort mirët janë trishtu sa s'ni gjëjnë me fjet pa mu. Qesh Nikolla nën mustak, e për të vu pun dhe ka pak me rëmbush edhe i got, edhe shpik e banzalot. E si lodh që kish qenë, ku me pun, ku me atë pik ven, që pat pison dhe ma tepër, me i herë ment ju ban lepër, edhe fjet e pa janë gjatë nisit madhe me gërhat, kur që aty tu ba mesnat. Po i del gjumi knjaz Nikollës edhe she a i mjet distodës, një sinjerin dhe i në kam me një mjekër gjatë një plam. Rrin të knjazi të e shiku me do sy që me trishtu, si gastarja të mullu. Në përftyr mandej mi dur aty këtu edhe mbi pëlhur, kish do njolla gjakut zi. U trem knjazi kur e va, e të përqet shtatira, flokët ju qunë shlung për pjet një si fryma mi u zatet. Por kam që nis lugati, me jo avit Nikollës ka shtrati. Knjaz Nikolla aty ringati e fill dorën qonë këbure, edhe dona i zjarmi dhan ku lugati nis me than, mos e ven dorën nga s'keqe. Nuk kam ardh me mend keqe, as me të qartë, as me të trazu. Unë ka marrë këtu me të kacu disa pun që tash kanë bit, e mirë për ty ashtë me i dit. Unë jam Mehmet Ali Pasha, që pat nisë mbretin Shqipni për me i shumë marizi, hot të grut, plave gutësisin Berlin që ba pleqni. Por kom rina në Gjakov, aty e zez mu më gjet një prov, për sekrenët e shqiptaris me Ali Pash në gutësis një betë madhe pa i kin ba, plakeri në luft me ra. Prandaj vet aty kur shkova, tu qunë kam të tanë Kosova. Peja e vogël edhe rrugova dhe mund rëthu një rendit, shin shpit Abdullah Drenit. Ku mu të mjerim kanë vëra tanë në gjak mund kanë la, si me sy që jetu i pa. Prandaj tesh tjetër ty s'të kamet, veç këto male, mi marrë vet, e mi marrë me push për faqe, pse pa i bana disa gjaqe, për pa i dik disa barjaqe, tok Shqipnia ndorë nuk qetë, sot Shqipnia është ba millet. Vran ftyrën me metalia, e prej pezmit tuj që të shkëndia, tuj kërcnu dhambët për i marazit, e vërtet për i thota i knjazit, se ma dje ka me të dash në luft me thy mas e një rasht, e me hjek shumë e shumë zi para se t'ysh në Shqipni, pse shqiptarët e di dhe vetë se janë trima e për këtë jetë ata ropë si shtrojnë kuj, por me pas me imsy pa buj, edhe në moh natën me ura, dashja ta i her janë shfërda, unë kujtoj se me pak gjaqe, puna ty të del për faqe, edhe hyn nga dhjës në Shqipni. Marash Uci. Vendimet e Kongresit të Berlinit dhe përgatitjet për t'ia rrëmbyer shqiptarëve tokat përjetojnë nga të gjitha shtresat e popullsisë shqiptare. Një prej tyre është Marash Uci, bari prej Hotit. Te një mërriz, te një lajthi kishin ndodhur 3 bari, 2 me dhen e 1 me dhi, njeni plake 2-3. Marash Uci e djem të calit, 2 djem të le si shpes të malit. Marash Uci Us Mehmetit anë mbani kishra detit,
kishte pa pronat e mretit, çak prej hotit t'u zan fill, der ku piqet buka ndill, pse sa qemara shiri, i pa dal mretit në ushtri. Burri fort, e trim si zana, armë t'i qenë këti baba e nana, bab tagani e nan breshana, vëlla e modër 2 pistole, 2 gjerpnushat prej stamole. Prore mashi djenëve t'hotit, u kadzonte punë të motit. Punë të motit, punë trimnie, si shqiptari mastirie, e mbas besës e bardhës fe, bante dekën si me lek. E u përmente ore zana, e o thonte shumë punë të mdhana, për lugat kur zehet hana, për luft që me dragona, ban kur shedran visetona. E ndigjojshin fjallët e tia, si ka pushka, ashtu ka urtia. Po çka zot ka mashi sot që na është vra, e nuk banza. A thujra bisha nërbere, ja se tokët i me ndjere, ja i punoj të ngratit reziku, pa bug shpime gjetun miku, ujku në bere si karase kur mashi su ashtë nda. As me mbet këti nder bëqlia, me 100 dhen që ka të shpia. Si edhe qetë që ka si buj, si alan djerë tokën kur kuj, para zvet, çka ka se di, veç u thot shmirjakve tri. Hani gjoni, o djem të mi, diku i pun sot m'ka qëllu, as nuk kam si ri pashku. Se sa ri, as vet se di, se një java, se një muj, zotje di nuk mund t'a quj, por në qof than prej perendije, mos me shkelun man këto hije, mos mu zan ma me pun të rimrije, për atë që vran e këthjel, me ma mbajt ju sot një këshil. Amanet jam t'ulan, me rujt gjan, me qirun stan, armë dhe mushme mos mi dhan, me shok t'uj kur mos mu zan, as mos mu nga, pse në ditë ngush këta u gjinde në vëlla, si me push, ashtu me hua. T'ujnë me fjal, mos e poshnoni, bukën para për t'ja shtroni, në shqiptari s'jash zakoni, me i besu, mos i besoni. Ujt turbut mos mira, mos me dal në vat pa va, veni tuj me dashprore, me rujt bes, mos me qartore. Marash Uci, pasi informohet në Shkodër për situatën, kthehet e bajraktari i Hotit, Çun Mula, të cilit i kërkon të mbledh në kuvend krerët e bajrakut të Hotit. Ai, pasi ka vënë në lëvizje bajraktarin Çun Mula, rikthehet në Shkodër për të mbajtur lidhje me të rejat më të fundit. Ai Çun Mula thot një fjalë, madhi Zot të qofshim fal, ndër dy punë njena do dal. As i shkojmë mbretit në ushtria, se luft kemi malzi. Orën qut po e ka Hoti, po u qoj fjalë tanë krenve dhe venit, dalin sot në lok kuvenit, aty punët kemi me i peshu, ma ne i dalt si qof gjiku.